U rikthyem përsëri në transmetim të drejtë për drejtë, do ndjekim mendimin e regjisë dhe temën e përcaktuar për ditën e sotme dhe kalojmë njëherë te telefonatat tuaja. Tema e ditës padyshim lidhet me atë që është kryengjarja. Kalojmë te lajme pozitive tani më, kryengjarja e sotme futbollit, përballja Spanjë-Angli, kush e fiton kampionatin evropian. Jemi në ditë diel, pa dyshim kësa njarje që vjen nga Shtetet Bashkuara Amerikës, njarje e rëndë dhe e fort, por kemi dhe zhvillime pozitive të cilat lidhen, si e tha, me kampionatin Europian, ku sot do të luhet finalja. Do duhet ndjekim pak në komente si kanë votuar edhe njerëzit, me kë janë më shumë shqiptarët të cilët kanë votuar në report televizion dhe shqiptare.com për të kaluar të telefonatat. Shikoj që numri total i personave që kanë votuar është 1861, Spanjë 58.5%, Anglia 36.6%, nuk ka mendim 4.8%. Pra, shumica janë favorit të Spanjës me sa po shikoj. Pa humbur kohë, shkojmë njëherë te telefonata e parë dhe ndalemi te tema, ndonjë shqetësim që keni me komunitetin tuaj, por do t'ju lutesha të respektojmë kohën, mos ta kalojmë shumë se 2-3 minuta pasi të japin të gjithë mendimin në tyre dhe të thonë shqetësimet që ata kanë. Alo, më mëngjesi. Më mëngjes, përshëndetje, Arbër nga Najon. Më mëngjesi. Faleminderit. Gramshi, apo jo? Tani. Gramshi. A, i drejt Gramshi, a i është, a i ka qefë, gjithmonë të komunikoj me juve, me djemë të tjilë, për. Ja, që, në hangrekojnë sot, të adi shveq. E di, po, ishte ngjarje që se neglizhonim dot. A më dëgjon? Se neglizhonim dot, ishte ngjarje e rëndësishme kjo. Do të them prapë një dy lafe, të them. Do të them një dy lafe, unë prapë. Tani, në radhë parë, për të më ditë, unë nuk e mora mirë, vetë jam jashtë. Për këtë do flasim ne si këtë ditë? Kemi Spanja apo Anglia, kush fiton? Se kemi folur për tema të rënda, apo ta relaksojmë çka sot? E di nja këta. Në beshe i mendimit që si fituar neve së Shqipëri. Ne nuk e bëndo të punë. Tani unë do të dalë e Spanjë, se shikot do të si pëse. A i Anglezi në kone luftës me ka unu të këpucën me i kam në vetë djena në dimonde dhe tu që e ka dimo fashizmin. Kështu që ta marrë me një Spanjë, dhe mund. Dhe rështi ka për ne që ne të kënaqen i shikojnë të port. E i ku ke punë. Mirë. Përse për ke këti Trumpit, Trumpit, po, ju uroj shëndet të plot, që ishtë të aftësor gjë, të përse është njerimit gjitha, po unë dhe të bëjaj tjetër i këshilë, që nga Gramshi, po me ata, mi a i 83 vjetë, a i tjetër, a i bajtër i kushë është këtë tjetër, 83-4, Po që duan këta e laqe, vire, rrë është të një bollë, dhe kanë ngrënë, dhe kanë tire, janë miliardirë, dhe bollë të jatë, po të jetë të di, se. Ka mend të i thej? U ka në mend të unë, unë jam edhe 15, 16 vjetë, një bollë kësa i edhe, pala isha 5 më mirë, të thëmë së gjerisht. A njëllë a fu qukëm qukë, se, mosha për kësajnë, që të vaj. A po këtë tjetë, po kësa liva që rinë për një tare, që Për mire, bërë, bërë, i kanë grenë të i popë, për i kanë të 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 i. Trump të pak në ka një loj përqindje, ka një mundësi për të fituar, ndoshtë e kjo është arsye që i po insiston. Të pak të në që fazën, mediat amerikanë. Dakorë, dakorë, dhe ndjekim, e ndjekim, e ndjekim e bëpo. Po që a dono, jo të dënohet ka që, dënohet ka që, ka për këtë, Lera më, lera më radhën, që dhe të rinjë më, si puna ju oja, të që të këllë zestë, po më likoshë, di që a blenë a ju. Ku di që me unër? Po për të lejë, ka saptuar, fashizmi ma të botën, të bishë mirë, atër. Me gjitha për një, ty të faleminderit shumë, jam në shtepë, për i këna që sot do ka lejë ditë shumë, shumë të bukur. Faleminderit. Faleminderit. Kështu që do kalojmë tani në këto momente të telefonata e dytë, telefonata e parë ishim në Gramsh, kemi kohë për telefonata tjera, në orën 8:20 do kemi edhe raundin e dytë me telefonata, kështu që nëse nuk do mundni ta kapni dot linjën tani, mund ta kapni pak më vonë. Shkojmë njëherë te telefonata e radhës. Alo, mirëmëngjes. Po, përshëndetje Shkodra, si keni? Përshëndetje Shkodra,
të kanë kërkuar njerëzit shumë. Aha, po. A je mirë paktën? A je mirë? A je mirë paktën, se kjo ka rëndësi mbi gjithë. Shumë mirë. Po, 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 a telefonu si në program që dhe njohë se fil, nga që kena dialekt kërët dhe qanë, po dhe ty të njohë. Me zori në njohë të. Ja, së të njohë me vëshirë si farë. Po, po, ma në fundë. Sa më the, të njohë direkt. Unë për shkak të punës, të andi shumë njerë, shiko, të them një kuriozitet. Për shkak të punës, se kam shumë vite që punojnë media, pa vërësirë se jam i ri, kam udhëtuar shumë në Shqipëri dhe më beso, i daloj njerëzit të fjali e parë nga janë gati 90% të rasteve. Gati 90% të rasteve. Shqipëria ka ato të veçantat e saj, gjdo qytet, gjdo zonë. Jugu, Veriu, Lindja, Perëndimi. Aftësia është edhe kjerë, nuk është keqë. Por... Më thuaj. Deshe me thonë, ata anglesh, të poshtër më bërë dhe dhe, ne kanë helë, ne kanë pru mnima, ty në partizan dhe tonë, e ne kanë pru putës, për shamull, të majta, ose djasta. Asë sot poshtër më kanë genë. Halo, për si, halo me këshi prallë, për bërë dhe dhe, me më falë, se nuk kam me eshtu. Unë për vete jam e anglezët, me Spanjës, sepse, ja ta them, se ndoshta, po flasë ndoshta për njërës të tjerë, Anglia e një Kosovën, Spanja nuk e një, Anglia ka ndimua shumë Shqiprin në këto vite demokraci, pra është një shtetë shumë pro faktori shqiptarë. Por ka dhe njërës të cilë dhe lidi me luftën e dytë botërore, dhe është... Po për mua Anglia është shumë pro-shqiptare krasuar me Spanjën. Spanja nuk është se ka një qasë shumë pozitive. Jo. Unë nuk do të kështë a thonë këte. Spanja në Adina ka problemin e Katalonis. Dakor, po. Ka qënë dhe kundër... Por ka qënë dhe kundër bombardimit të Serbisë, në Saroni. Edhe kur bë bombardimi nuk është se ka qënë shumë pozitive. Nuk e kujtë, nuk e kujtë, o kam për gjëse që nërë probleme... Nëse, futbol ishte të gjëkështë që mos të abim politike. Gjëse që këtu anë të fitit për sportin, Spanja ka futbolin shumë të mirë, adha Anglija gjithashtu, por do të kena parasysh që unë bëjtë i fosdek për Spanjol të herë që tjena tjartë, por me të të drejten, sot kam qef me fitu anglesh, vetëm për atë që janë ekip ma pak i titullum, ekip i ma pak trofeve nërkomtare, së marë, këpëtën, Anglija njërë ka dalë kampion botit në 66 në asin gjatë tjetër, përkundër nivellit që i kanë, së marë, këpëtën, për atë e unë sot, po, kur të banë kërë Spanja, do të bëjë që fosë dhe do të bërtasë, kur të banë Anglija, do të bërtasë dhe për Anglijin. Mirë. Kështë që sot së marë të veshtë. Më përqen... Je bëri balancuar, më duket. Je bëri balancuar, apo ke vetëm në sport, nuk e kemë politikë. Pa, i qenë në zdjohës të jam unë, si të më gjenë. Mirë, ma e për i komë në politikë. Jam shumë në shumë atë të qenë. Atëherë edhe ju më përpara të thotë që kërje që të kanë kërku, për unë përdoj ma të vrejtën teme që edhe me andin bëjmë debat disa herë. Që ju i seleksionurin telefonatat. Mu nuk ka kines, këtoj në shkodër, që ma mush menin, edhe këte e arsitoj me këtë. Që, për shamu, a jetë u komuniku bashkë në të shti? Nuk e di gjo, nuk e kuptova, më falë? Në bashkë, në dy gërështi. Më falë, nuk e kuptova? Po marë një shamu. Po. Po marë një shamu. Unë i bi telefonit, edhe futin në studio, vit të vishë jetë. Në dy i thona për shnetje të rrasit që një tjetërit. Në këte moment, futet ajo muzika e famshme që në nërpret komunikimin. Ja, ja, kam shimë se një tronë, shiko, nuk është e vërtet. Ja, mos më të rrasit, mos më të rrasit. Nuk është e vërtet, se dypse, ja do të aseroj, shiko, të aseroj si funksionon, shiko. Ja, ja, ajde, më falë. E të taserë pak si funksionon. Êshtë një telefon të regjia dhe ka vetëm një buton. Hapo se në bëllë. Jo ba, se regjia po më fletë mua, se nuk i flasin ju njëzit të regjia.
janë një grup i madh regjia, dhe një nga ata kryesor të Shkodran, me qira fjala. Dhe si funksionon? Është një telefon i cili ka dy komente. Jo, po Shkodran shumë i ri. Është jashtë ndikimeve, po themi të vjetra. Dhe ka dy butona ai telefoni. Është numri që del dhe ka hap, pasi hapet mbyllet, por nuk kjo e dyta mbyllet asnjëherë. Ta siguroj këtë, nuk kemi asnjë tendencë. Jo, ti më thua çfarë të duash. Ti e të gjithë tjerët, s'kemi, nuk kemi asnjë shqetësim, më beso. Gjithsesi. Pa, ju këtë thoni, unë nuk jam as pak i bindur të ndrejtën asnjëherë. Nuk më bindni dot. Dakor. Por dishte në thonë edhe këtë që pak më përpara tha që ju kanë kërku, unë dje isha pjesëmarrës në emision, edhe shpjegova sepse nuk kam marrë pjesë, unë telefonoj, por nuk kam hinë në studio, nuk më keni lanë ju me hinë në studio, që që deshte me vëzhdu diçka pak stovat e djeshmen, sepse masi unë fola, një lumë fymjesh e shamjesh nga telefonu të komunista, nga njeni, se jo nga gëtëntarë. Fjartë matë, kia që mund përdorin, ma je pa e ti që mund përdorin, u përdorin dje në emisionin tuj, edhe ai kolegu jetë, nuk nërhyte, ose regjia, që pas ka shumë kalabrek, aty nuk nërhyte. Mërë shadi njani tonë Shkodrën, njani në tjetërën, në tjetërën. Gjithë si, unë du mi ignoru atë. Unë do të ignoroj. Por ama do t'je fëtën që, në 97-ën, ka kënë, Fatos Nanëve, ka kënë burg. Përveç Fatos Nanëve në burg, ka kënë edhe disa ish personaliteti të partijës punës. Në të ashtu po më kujtohet, më falë, po më kujtohet vështë e ishë shefi i jetusis i kohës patisë punës, që ma lame në asës nga bëjtë. Nuk jam i sigur për të, po... Adhe, ata tonë të... Po, ka keni dinumë. Okej. Okay. Ka keni dinumë. Adhe, ata të shi, aja kryniti, aja grushti i shtetit, u bënë për me dalë voliru për i burgut këshiloj personë është si Fatos Nanëve, ja? Kurse kjo shefe i dosisë, sot në shkruun edhe libra. E në bënë edhe moral demokratik, edhe për një këtë, i thëmë ty në komunistëve që për një këtë a bënë në adhe shtata. Normal, po shteti ishte jashtë zakonisht i dopë. Jo, në Theshata nuk u bë për këtë. Në Theshata u bë për firma piramidale. U vodhën lekët e njerëzve, u gënjën njerëzit. Po, gjenimo... Jo, ato si lëse, të shi... Familia ime ka humbur shumë para, edhe të njohur të mi, shumë para. Qofse po... Shiko, qofse të kanë fyër, kanë bërë gabim. Po fyërjet nuk mund të ju përgjigjesh me një të pavërtet, si kjo që the. Ti fole me shumë etik dhe unë e vlerësoj. Unë nuk i përgjigja. Unë e vlerësoj etikën tënde, po mbaj deri në fund. Në Theshtata ndodhi për firma piramidale, nuk ndodhi për të nxjerr Fatos Nanën nga burgu, jo. Nuk ngrihen njerëzit, shiko, mendimi im është shqiptarët. Shqiptarët nuk ngrihen në protesta për lider politik. Ngrihen kur ju preket xhepi tyre shumë. Në Theshtata ishte ju fut dorën në xhep njerëzve, Vlora. Mos haro Vlorën, Vlora u bë kasapan e vërtet. Po. Se tani unë jam, kam qeni vogël, po historinë në mbajmë, edhe kam lezu, pas kasapan financiare. Pa ke keni vogël, ma si për dy prilë. Kasapan financiare. Si për dy prilë dhe në nëtë e njështë, ke keni vogël. Shumë e rëndë, kam lezuar, pa të, shumë e rëndë, s'po themë, jam dakord me ty. Bje shumë dakord. Mirë. Onë të falenderoj. Falenderoj, të rëndë. E me që ke ka një Shkodran aty. Ditë të mbarë. I thamë ati Shkodran i të regjistë ujë. Mas në futat muziken më burë nëse e kënë dorëti. Po, nuk është, shiko, më beso. Më beso, nuk ta bënë, nuk ka tendencë në i te, më beso. Madhe e ishko Drani është dhe i djathë dhe ne, si ndajmë fare njërzit të tilë, jemi kolegë, jemi miqë, por nuk është kështu, nuk funksionon kështu, më beso. Asë për ty, asë për asë një, ne jemi shumë të hapo për këdo, më beso. Me të në drejtën, e me e qiti i kafe, nëse është të shatiri, edhe një gjënë. Digjom, se jo. Tanët njënët, falemderës. Falemderës, ditë mbarë dhe për ju, edhe për gjithë telefonusit në Shkodër. Mirë, kemi kohë dhe për telefonatat të tjera për këtë mëngjes.
dhe më pas do kemi raundin e dytë përsëri të telefonatave. Ta respektojmë njëri tjetrin, kemi mendime të kundërta, por ta dëgjojmë, mish mos të lëshojmë fyerje. E lam pak më gjatë, por kalojmë te telefonata tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Arber. Mirëmëngjes. Lezhë, mos gabojmë, apo Puka? Apo të kujtojmë, da. Apo të kujtojmë, jo, unë nuk e të shesë, në fakt, ma pora jam shqiptor. Po linë kam Puk, e jetëj në Shqipëria, prapun, se si fulli kjo Shkodroni, se aji që në mërë të gjë për guj, mua ke Shkodroni në mërë të, të në fy, e ashtu, Arber, po unë në të vërtet, me njëherë i rashë, andit në telefon, se nuk e nërë pra, kur në fy në taj jugut, Por sot me të vërtet, Shqipëria është si Amerika, se ashe Amerikën qysh, ashe grushtin e Saliberisht, ja ka monë bëlevat e murë, Trumpi sot mërama, kurir ka taku e murë në vash plumin. O, Arber, ju, unë kur bajmë, më abete, bajmë, si me thonë, me ty, s'kena bërë shumë, po, kena bërë pa gjë me Lvesilin, e thash, Arber, Edenis Miga, Jo në analist, por mërojnë komunizmin mazise me e papil orbre të ashtë dënise. Por aqë, Shqipëris nuk e heket e zveza, nuk e heket e zveza e komunizmet marë orbre, e të shosë djemë tri, si punën tonë e dënisit, që jam kjo zonemin, së në dënisit e kam lidhe misore, bële shumë të ofërt, po nga që ashtu, edhe për të thëmë një lapë tjetër, ja, shife, sot plumi që ka marë Trumpin, kujtojnë e opozitës amerikane, ashtu që ka marë gërështi Saliberishtën me tingën e para dy vjetëve. Shiko, ajo ishte njarje shumë rëndë, për mosaro një gjë, në Shëba, dy presidentet që janë vrarë, janë demokratë. Pra, demokratë amerikanë janë socialistët në Shqipëri. Që në qëfë se themi këtë, pra kemi tre ose katër president Amerikan Republikan, pra demokrat në Shqipëri të djath, të cilët janë plagosur, nërsa kemi dy president socialist, që ose do t'i quaj këshu me terminologjin ideologjike shqiptari që janë ekzekutuar. Këshu që nuk qëndron shumë kjo që thone. Arber. Me fakte, ja, flas me fakte. Abraham Lincoln, John Kennedy kanë qënë demokratë. Më le pak. Gjdo politikë në botë, të tjeri, si tha e shkodani, gjdo politikë e majtë në botë është agresive. Gjdo politikë e majtë në botë është si në Shqipëri. Unë po të akafim dhe të po të besetujmë studje që unë nuk du, ka thamë me tonë, që unë kam qështë klasë ashtishore, jo më folë se folë në telefon, po të ashtë mu më thujnë fillë, sot më rëjë që të ashtë, me në të mua zide të jënë të meja dhe mu më njuhin, dhe shërë janë bërë që punë atë se e dimije, andë të ashtë e dhe ti, por po të akafim me tonë sinceritetin e një njëri u një shqiptar dë vërtet me familje kompletu më du me fruar për vete, ata si më njohin, dhe jam njëri u që sot jetëj me dë vërtet një përsekutuar, po me një familje me 5.000 me shkollë të lartë, me 5.000, pra jam në zhirin e intelektualve. Shumë. Por këta fëmija mi nuk janë politikën, nuk janë të politikën, këta nuk janë me politikën, këta janë pëndojnë ata vena ku janë të dhonë rezultate, Dhe pra na i dalon atë me ba me qenë ekranet, e në zotë në televizorin të ujme mu i tje. Po me një televizor tjetë, po me ty e me Denis Mingin, se Denis Minga, tizja Denis Mings, është gruja ojë zonëve që i ka mund vajzën. Dhe është njipi i mikut më të ma familjes teme, nga shkoda si unë si pokion. Pra po dhe me ty, po gjithmonë, nënë, Në në disiplinën e handikapet gjithë, si për mu a djallë i kulturum, dhe nuk e shuaj pavarësisht ashtë në pozicion, se për tjem në kanë kisha me fol i shqit, e me të i shqit gjithat zeza që ka bo mojt e shqiptare, 120 nishtin, në 8 në nërë 20 nishtin, që Shqipëris nuk ju kanë do të kësijat, edhe me që a shofun nuk duhet me do të kësijat. Përsa, se kare një që sot
e mërojnë komunizmin, që rinia thotit, me bo me ledhu komunizmin atë posishtë, dhe me amon me frymen, me frymen anti-siguranësht, anti-aja që e qënë zotit, aja është anti-kësht, është anti-zët, aja ka hekfen, aja ka marë tukat, primarës tukat partijës, sotja fashiste, socialiste, sot vëjtë njërëzit si i ka në rrugë po fetë, po ka dzeza, mi dzeza, e ka bon 96-97, dilë të një ditë, një program, një, si me thënë, pytjes është, a i spaku, dëllë me ditë kush e ka përgatitit 21 janorin, po kush e ka përgatitit 21 janorin, për dhe së një Amerike shuetër e majtë Amerikane, me dhejtimin e dirigentin e Gjergj Sorosit, dhe me 21 janorin ka thonë Spartak, Burgazia ose Spartak në gjela, nuk kena trafa në plan për me vrapa, kena trafa të mitha, dhe vetën të hekun për tjetin sa dhe berisë, po ju me vesh më ju djemëtërije, shënë një dëzgjohën, dhe kur të kate në në finjan, mos i dhe një zëtë, u kam qënë, shikom, ne nuk më shesim, shikom, ka një gjë, unë nuk më flasë, por do të në emër Denisi, Denisi flet vetë për vetën e ti, pëse s'kemi shumë ko, po të themi një gjë, ne kemi një gjë, unë po flasë për vetën, unë po flasë për vetën. Ne nuk mbrojmë komunist ose socialist. Unë për vete flasë për parimin. Unë mbroj parimin. Dhe për mua parimin, që fëse është i drejt, është i djathë, unë do të mbroj. Që fëse është i majt, do të mbroj. Po nuk është se nisem nga qasja politike që të mbroj diqka. Për 21 janarin nuk kam qenë atje. Kam qenë gazetar në teren, kam qenë dhe të vëkoha që është mbyllur, kam qenë gazetar i ri dhe e kam përjetuar 21 janarin, kam qenë atje, e kam parë të gjithë skenën, e kam përjetuar, etjere. Po, ka patur dhunë nga turma, por njerëzit kam parë jashtë perimetrit. Pra e marë njerëz të pafashën me duar në gjepa, i kam parë me sytë e mi. Zivir Vejzi nga Gjirokasta, ishte me duar në gjepa, po este është shiluar me turë në kokë. Po e pra, ti themi gjera si që janë. Unë dua, ti themi të vërteta si që janë. Pavarësisht qaseve politike që mund ketë gjithë se cili. Kam qenë ati e kam parë vetë. Ju keni parë nga televizori, më beso. Ju keni parë nga televizori. Unë kam qenë ati e. Kam qenë gazetar, kam raportuar. Jam vrarë me duar në Gjepa. Alex Nika ka qenë për balë. Keni qenë dhe kërëministria, besoj. Po. Alex Nika në një familjarishtën më sëmësuj, pa. Unë kam qenë dhe të shpia ati. Në Manati. Grykë Manati në Lezhë. Aja është viktim e pa në zogët. A viktim e pa në zogët. Pra që sëtë pa në zogët, si një dipë një njëri i hofë për politikë, dhe se shqemtoj që ata libra, ata vjesa, si dhe dënë ata me nëjë unilon bojët pa në zogët, dhe po da thamë një gjithë, a ishtë një bosh me Denisin, parëmërami këtu atë protestën, dhe për analizeshën protestën. Dhe televizore ju i dhake, si me thonë, të dhënë dhe dhëvene me lora, që s'ka njës, për nuk e dhake qëndën. Pra, ishte anti-komtore. Unë sot, edhe shdo një rishi e gjithën, që në Shqipëri dhe tjetë punë një rezimit, si ku të të këna rëndurin e mafjes, më në menigonit. Mirë, se duhet shkojmë të lajme. Më në menigonit sot. Se duhet shkojmë të lajme, por do kemi mësit flasin për sëri. Të thua është vërtetë nuk është asnjërë anti-komtare. Ta mbrosh atë me sytë e partisë politike është antikomtare për mendimin tim. Me gjitha të shkojmë në reklama, këthemi vetëm pas pak me lajmet, dhe më pas do kemi më përsëri mundësi për telefonat atuaj.